Mam, bëjmë një prezantim Ja, të bukur. dhe një të keqë, marrë qik vetë. Në zëmër. Segafredo. Në zëmër. E kishim pëlqyer shumë atë reelin ton që bëm me Segafredon, që kishe merak që kisha folur të lendares së lagjes. Ua, pasaj kur e pashëm, kisha linë koqen e namit, mamë. Ua, po si lagje. Përshëndetje zemra tona. Ua, e kam mikrofon, ndaloj, e kam mikrofonin? Mikrofonin e ke, po të ka humbur në mes të gjitha atyre raqeve që ke varur në qafë. Nuk të Po si ke vën ka shumë bizhuteri? Se më do të qero qefi. Po të unazat një, më të më vaja, nuk Po të ne ishe qera, uma të ne qera, jalla. Po që ka vënë atë unazat ma mori ftyrë? Po të dukem shumë i Po mamë. jemi duke ikur në një vend shumë të bukur tani. Po prandaj që të tre qik vëmë tjerë. Edhe prandaj e ngarkuar ka shumë si pem viti 3. Ka stile. Zemra tona, ja kur i kthyem sërish. Rita dhe Roza me vloget e tyre. Na falni që u zoom pak, po më shumë zjemi kur është kamera fik, besoni. Nuk kam Segafredo, ki kujdesem. Karikohem, ki kujdes kur flet me man. Tani, sezonin e kaluar ne kishim një vlog që ishim me kujdesin ndaj vetes, e quajtëm Self-Care Day dhe pikërisht edhe këtë sezon. Self-Care Day. Do me thonë, Englishma, se po shkojmë drejt globalizimit. tani ku mamaja po la fose shqip. Dita e kujdesit ndaj vetes. Ma, vlogu i sezonit kaluar që ishim të spaja që peti djalin që dohet ma bëje burr me zor. Ai se shetën ashtu jemi prap tani te. Po. Do më zënë në dru ato, një pati. Jo, nuk do të zënë në dru, jo, nuk do të bëjnë masazh. Jo. Nuk ka ashtu? Jo, nuk kemi masazh. Sot kam përzgjedhur klinikën mjekësore Medex dhe sot kemi trajtime fytyre. Kam marrë vesh që kanë ardhur një 2 mjeshtre nga Brazili, nga Lugano, të cilat janë specifike për trajtime për trupin. Jo, me surati do me mami. Me ti me suratin, unë do të bëj të gjitha gjërat e tjera, çfarë të gjej hapësirën. Le të... Ja love atë lëkure, bëre. Bame, qasi bëre. Jemi as jemi suki, jemi as jemi goca të mbajtura. Dhe vajzat e mbajtura kujdesen për vete. Edhe plakat e mbajtura kujdesen për vete. Tim të futemi brenda te Medex, se po na pret klinika mjekësore. Kur që nga këtu nga ja. Që te dera. Do me thënë kamerat nuk e shikojnë, po nuk e keni iden se çfarë hyrje spektakolare ka kjo klinikë. Dhe disa ka të bukur, statujat, mam. Hajde të tregoj. Ja ishtë hyt. Hajde, ka të hyt, po që si hajde, di, që qikja ato duart, në ato Jo me unazat. duar, unë shme duar, do i ka tjerë, po ma shke që qyri da shka. Pesa bukur. Përshëndetje. Sa e bukur do të qupa, më të keqe mamaja. Po. Qani. Faleminderit shumë. Për çfarë shërbimi jemi sot? Për qaj jeni? Ne sot jemi për masazhe, kam dëgjuar që është njëra me kupas djarri këtu, do me thënë. Sa se kam qikun, unë të Edhe për pas kaftyrë. Një qik jo, masaj ose më zënë gojë, jo. Ma! Unë se marrë vesh, më ngeli duke më hikur kjo grua, më nuk e marrë vesh, më. Mam, hajde. S'ka marrë vetë nga masajji sa asaj qa që Antalja. Më do dekur, duke jam ngritur 2 javë nga kreratja, akoma masajë më thua. Nëse shqetëso, sepse nuk janë vetëm shërbimet e masazhit, por kemi edhe shërbimet të tjera për fytyrën, për flokët, make-up. Bravo. Ndër këto mund të bëjmë një hydrofacial, një terapi me Qa tha kjo hadrafe, qa Shiko, ne mbi të gjitha jemi për maska fytyre. Për shembull, kam shumë merak që mami t'i bëjmë maskë fytyre, duke qenë se Rita nuk përdor kremra, nuk përdor asgjë, domethënë Rita është ako e sapone, edhe një buzë të kuqe dhe është në rregull. Patjetër, sot do bëjmë një trajtim i cili është caviar therapy nga Medex, është një trajtim anti-aging i cili na ndihmon me pjesën e rrudhave. Ua, të keqe se kam qik mera. Me rritjen e hidratimit dhe na jep atë efektin lifting. Pasaj qa bëjmë në? Përveç masazheve, Rita, ne kemi dhe trajtime të tjera për trupin, që janë pajisjet e BTL-s që na ndihmojnë në shkarkimin e urave, detoksin e organizmit, tonifikimin e muskujve, shkrirjen e dhjamit. Mo e tani vetë vare, mi qa dobu. Dhe po ashtu kemi dhe M-Face, një trajtim i cili Të bëjmë qik mere, kupton ti?
mund të them që është trajtimi i Hollywoodit, pasi për personat që nuk janë dakord të kryejnë ndërhyrje si filler, botox, mezoterapi, po duan diçka natyrale, kjo targeton specifikisht muskujt e fytyrës, duke konsideruar si një palestër për muskujt e fytyrës. Meri kjo ditë me ato të bëjnë ato në Hollywood me. Kështu që pse jo, mos të bëjmë dhe ty një trajtim si në Hollywood, nga kokat e këmbët. Dhe ko, do t'unet lajgja. Ku vajta e Roza? Roza? Jo, mos më la mua këtu dhe i kuet shmundura ime. Moj Roza! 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 E se za këto shkallë. Do bje moj që du luftosh në për spitale. O Roza! Qa ti bëja saj maska hollywoodiane, qa ishta jo pa? Më shikoj ti mua. Me havjare qa që ishtin gjitha to. Ja dola. Roza? Majnë që qëndrim. Roza? Mama? Mam? Qaj që kam këto në qafsh. Po kanë shudira këtu moj motër, sa bukur. Roza? Qa janë këto këshu këtu? Të vdet. O Roza janë një si ky do mami burë për ty. Mos bëjnë gjelose këto. Të vdet sa i mirë që qëke. Të dua për Rozën time, ore. Të bëjshë akara unë. O Roza e gjeta, mama. Ku vajta jo mëj? Sa i mirë që ishte. O Roza? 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 Qa t'kanë për t'kishe, mam? Qa mi keni për shupës? Qa keni t'kishe, mam? Ka një terapi intravenoze me vitamina dhe minerale. Qa thot kjo? Që ndihmojnë organizmin dhe imunitetin në rast Me vitamina dhe? Me vitamina. Nuk është ashtu si spital që të bëjnë ato? ndihmon imunitetin, forcon. Mama, nuk duhet të t'kishen, mami, po t'i thuaj që po e për kokër qepit atë se po shoj zëmra. Nuk kam koment, do me thënë. Unë doja ta trëmbja mamin, ti thoja që ja këshu ma nëzin jetën ti më ke bërë për serum, po të lërita të lozësh me të. Po mami, sa është komike, është tragjike me më? Shoja, më shrek, më shrek. Ja si trapi se është rek, qoj zëmra. Dhefsha rek, unë. Ti e bëke për qef atë, mama jam di tensionin, moj më kejna një aparat, moj motë të zari se jam keq. Ti më për qef, mami atë? Po mami, do i bëni se këtë për qef, do më thëmë mbushesh me vitamina. Jam gati. O ma qa bet kur më bën mua ti më të bukur se sa jam si quet qa bën ti? Unë bëjdasin. Ju më jona i më qa bet në atë telefon që themu më bëjt të duke me bukur. Qa bëjon telefon? Që duke me, është i që e gjete ma, filtra, një anë. Po, e dashur dua që mami ti bësh një Mo bëj me maskë trajtim të duke me që të bukur. duket si kur ka vën filtra. Se mos mu det qafa si plën thapi. Ma gji nuk bëjmë do, pritë O sekonda. ma, det vara qafa si rrate plëncit, ma hajde më regullon mami se më shkoj dy njaje. Po të bëjt të duke më bukur, që qafën të lëmuar më nëzjerësh. Mendoj se me këtë punë do merret Mondi. Mondi bëj mami të qafën e lëmuar. Të lëmuar se ma se më shena i dambo amat, i rëv dambo e mund kok i raft. E dashur mund të vazhdosh. Atëre, jemi tek Medex, jemi tek pjesa Filluam me vërtet. seriozisht. Tani jemi tek pjesa e trajtimit të fytyrës. Ne erdhëm këtu që në fillim, sepse unë mami doja t'i bëja një maskë fytyre të mirë, duke qenë se mami nuk përdor fare kremra gjëra më të Me më lë pa filtrat, më shikoj njerëz të origjinale si që jam. Mos më bëj filtra. Po e thot këtë tani se kujton se kamera është ndezë tani. Kamera ishte ndezur që kur po diskutonim të bënim me filtra si snapi. Kanë pat pjesën që thash ashtu. Po pse i degeneron mama, po ti prit atë moj se të do të bëj të vdek ku moj. Ulu aty se po e çudit të vajzën, e Mami çudit të do pa vajzën. filtra si që është në jetë. Pa çfat. Faleminderit. Atëherë sot do bëjmë një nga trajtimet më premium që kemi në Medex, është linja e Charlotte Sophie Haviar Treatment. Oh, Jo, me haviar mam, trajtim me Ka haviar. shumë nevojë, se nuk është se ka shumë ruda. Ua, faleminderit shumë. Është për ato linjat e imta, që mund të kesh tek pjesa e ballit, tek pjesa e syve. Ato do i sistemojmë E sot. dëgjove? Super, sepse mbas mamit kam dëshirë ta bëj dhe unë këtë maskën, këtë trajtimin, sepse mua më është tharë shumë lëkura këtu për syve. Vaj ta bleva një kështu korrektor të Rihanës, Fenty, ma shitën të skaduar motër.
Që ku ka vënë atë, më është bërë lëkura këtu, më është bërë si sholl këpuce. Po mos merr me këto budallalliqe, më të keqe me çik verdeze, atë çik vaj ulliri, vure atje më se më hang. Po çfarë ka fut edhe ajo Riana aty më, ka gjdolla ç'ke më. Jo, dyqani që bleva se Riana është në Terezi është. Po me Rihanna emri asaj shitet tani në lërat. Mam, më pëlqen shumë pozitiviteti që ke. Përshëndrojemi. E dashur, maskën me Javier treatment, ha? Okej, mund të vazhdosh hap mas hapi procesin. Do fillojmë me largë. Okej. Javier o ma. Që sporta në lagja? Shkëlqej fytyra. Fap njëra. Si qyra ajo ke emër komshie për mëndë? Vita moj motë të gjanë. Vura onazat ajo di Flori. Të i që. Ajo i desk më shkok. Drejt tani se të Më procedoj. shikon me këto onazat se i di Flori. Është klientja më e lëvizshme, më e zhurmshme, pa çfarë. Do që lo qefi, kena në qëti? Vazhdo. Do të relaksohesh ti? Ua, falenderi shumë. S'mo mbyllet e shkreta goj që do me i halli. E, kjo është çështja. Prandaj një ditë të bukur unë thash, të bëj vloge me mamin, se mami është për të xhiruar në kamera çdo moment. O që po kujdes që e pikët, moj se dy më kanë ngelur, më të keqen. Më fal. Se s'kemi kohë, jemi në punë. Mama sa mire bëka. Ue, sa budallat që jam të zbëjnë ato gjëra, më falë mami që s'të dëgjoj. Po kjo aparati këtu çfarë është? Ai është hydrofacial. I famshmi. Po, e njoh. Qa bën mami ajo? Ajo të pastron porët dhe të hidraton lëkurën. Me anë të disa vitaminave që ka brenda. Ajo mbase më duhet mua që më shthar lëkura këtu në atë farfeje? Ti ke nevojë për një trajtim hidratues. Hidratues. Kështu të thellë. Bëj këto, mami. Patjetër. Se nuk i djetë kur del fati, se të shkëqej fytyra. Sepse, siç ka thënë Chanel, momenti që dili nga shtëpia, duhet të jeni në formën tuaj më të mirë, sepse nuk i dihet fatit. Mbase në ditë më të zakonshme, mund të rastisi fati juaj përpara. Dhe pse të mos jeni në formën tuaj më të mirë kur ju del fati përpara? O zot, sot janë tamam të më dali fati përpara. Më lustro mirë o çupë, se nuk i dihet, ja dal këtej, tekst dynjaja, ku të dalu. I ngele si na njërit. Ndërkohë që mami bën procesin e saj, e filmoj me kamera dhe bashk, hajde bëjmë një xhiro, shohim pak këto dhomat e tjera. Ik shpëtova, ik të në qave me merën. I ka në jatë nga hoqe trullin hoqe. A few minutes later. Mojtë e dera është akoma i shejtani me 12. O, qa më freskove më i vajs. Mash një burë të mirë, apo e ke më qyqe? Më falë me zirë që me gjithë. O, bësh një gocë të bukur, o zot, aure me shpirë. Më shkonë? Mami, një energji e vërtet, jurova fat estetistes që po merret me to. Super. Tani, duke qenë se dëgjova për atë zonjën, mjeshtrin që keni për këto masazhet me kupat me flak, a bën ta shohim pak? Po, ne kemi të dhoma këtu, kështu që po të shoqëroj. Dhomën këtu, kjo është Claudia, Wow! Oh që vjen nga Lugana. my god! Po më duket vetja si Janice të Friendsat. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Puna mbar. Faleminderit. Kam dëgjuar shumë për ju. Për mirë po për ke? Për mirë, aq të mira sa kam dëgjuar, aq të mira tu bëfshin. Faleminderit. Sa vite ke në këtë zanat? Gati 30. 30 vjet që Mirë merr nga Shqipëria. Po. që kur ikën nga Shqipëria. Prandaj po dalim po protestojmë në motor. Që më të mirë Që na jemi ne. po. Unë me para që të them. Në kënaqësinë më të madhe kush e di se sa njerëz do vinë pastaj, ë? Po. Ne zakonisht e kemi Claudia një herë në muaj dhe gjithmonë është shumë keq për orare, kështu që do të rezervuar paraprakisht. Kjo është terapia me flak, mbasi Claudia më flasi pak më shumë për benefitet që ka. Edhe terapia me flak në radhë të parë është edhe një dekontrakturant. Vajza ka një postur të shumë të gabuar, sepse rrin gjithë ditën E ulur. e ulur. Kështu të gjitha ujërat e vajzës janë të bllokuar, sepse lëkura është shumë e ngjeshur me muskujt. Aha. Vajza është plot me ujëra, nga uret vjen celuliti, grumullon celuliti. Pentja e këmbëve. Ne kemi parë kur kemi bërë konsulencën e vajzës, vajza kur rrin ulur
për shkak të uljes grumbullon. Grumbullon anat, po. Okej, tani Edhe- kuptoj si që e kam. Edhe vithet marrin një formë të gabuar. Dhe me këtë terapi ne ndihmojmë, drenojmë të gjithë ujërat e trupit, gjitha bllokimet, duke i shkarkuar dhe realisht në një seancë ka rezultate dhe deri në humbje në perimetër në 8 cm. Terapia bëhet total body, nuk për momentin jemi te këmbët, por që bëhet Në gjithë trupin. Në Po, gjithë sepse ka një përshtypje shumë të gabuar këtu në Shqipëri që mendohet që limfodrenazhi duhet bëhet në zona lokale. Pra unë kam celulite këmbët, në fakt ne duhet të aktivizojmë të gjithë sistemin limfatik dhe të bëjmë ato shkarkimet në gjithë pikat kyçe të trupit. Prandaj terapia bëhet total body. Tani ne se të jepum kufat nga vitët e vajzës, shohim Doktor, po. e nxirr. E nxirr sepse vajza rrin siç e thash përpara shumë ulur. Quindi me vete ka gjithmonë në italisht. Ka problem. Siç e thash, lëkura është e ngjeshur me muskuj, vajza ka edhe një inflamacion të trupit nga ndoshta edhe nuk pi ujëra shumë. Por Pra, ne duhet pim ujë. Duhet pim ujë zemër. normal, jo verë, ujë. Unë pi verë. Nuk e pa që pi verë? Doktor, e ka thonë Rami? Nga syt? Dallohet nga syt e mi që unë pi verë? Të grumbullon ujërat në radhë të parë, kur bëjmë një konsulencë të personit që na vjen, do t'i shkojmë në sy. Nëse syri tregon grumbullimin e ujit, vajza është në gjithë trupin. Vajza, njeriu, burri, të gjithë. Unë do kisha dash të shihni pak më shumë rreth këtij procesit me flak, se është vërtet interesante, dhe të lë orarin tim. Ka përna. Nuk të duhesh? Kur ikën ti zemra ime? Kur iku. Unë jam këtu gjithmonë tani. Për pse po bëjmë protestën? Bravo, kjo është përgjigja, super pra. Unë të pres me kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit për ju. Me që jemi, pse mos do të bëhet një tur të dhomat e tjera, që të njihesh pak më shumë me Medexin, me që erdhe, të Medexi estetik tani, se mjekësorja është klinika poshtë. Do kalojmë tek dhoma. Presim edhe mami që po bën havjarin e saj. Le të presim kohën e maskës, ndërkohë që ne shohim dhomën për trajtimet e trupit. Kjo është dedikuar enkas për trupin. Kam të gjitha pajisjet nga BTL që janë FDA approved. Kemi bërë dhe ambientit që t'jetë sa më komode dhe relaksues. Po t'i prezantoj pajisjet për radhë. Kjo është prezoterapia, e cila bën shkarkimin e ujrave nëpërmjet ajrit, është shumë safe, është shumë kurative, është një nga trajtimet më të nënvlerësuara, po në fakt ka shumë benefite shëndetësore. Kjo është Emton, është vetmja pajisje dedikuar për trajtimin e celulitit, që ka aplikatorin specifik dhe ka një manualitet për katës, mund të bëhet një herë në javë ose një herë në 5 ditë, jo më larg dhe jo më afër, dhe është i dedikuar për zonat ku ka prezencë të celulitit, por mund të bëhet edhe te zona abdominale tek barku. Kemi Exilis Ultra, i cili po ta shohësh ka 2 aplikator. Kjo ka një teknologji që përdor radiofrekuencën dhe ultratingujt që bën shkrirjen e djamit, rrit elasticitetin e lëkurës dhe na humb deri në 10 cm në perimetër në një seancë. Mund të përdoret në të gjitha zonat e trupit dhe në zonat e fytyrës, si dhe shkrirjen e double chinit për personat që kanë atë gushën pak puna ime. Dhe kemi Emscat Neon, se di nëse mban mend në Big Brother. Po, e mbaj mend. Me këtë kemi qenë, do me thonë, në fakt të klinikën Medex, unë e njoh prej Big Brother. Ky mund përdoret në të gjitha zonat e trupit, tek vithet, tek kofshët e barkut, po ashtu kemi dhe aplikatorët që përdoren për ansoret apo dorezat e dashurisë, si dhe aplikatorët për krahët dhe këmbët që janë edhe zona të vogla, po kur duam t'i tonifikojmë dhe t'i forcojmë, kemi dhe aplikatorët specifik. Fantastike. Jemi ndërkohë që unë pres mamin, a mund ta provoj këtë? Po mund ta provojmë patjetër. Të bëj një video dhe t'ja çoj direkt instruktorit tim personal, ti them që e pe, okay, për një muaj Thuaj që kam bërë 20.000 squats në 30 minuta, që ta bësh pak xheloz. Okej, po e tras vajzën edhe vazhdoj. Do zhvishemi. Po. Po, kish marrë malli ta bëja këtë, se kisha kopa e bër. Po, shumë mirë. Po e di që do m'gudulisi, vjen Vetëm pak. Tani do ngrohim pak muskuj, paraprakisht dhe do fillojmë me pjesën e intensitetit.
Shumë bukur. E më skalpneo të bën six packs tyre. Oh my god. Me 4 deri në 6 seanca. Me 4 deri në 6 seanca? Patjetër, po. Të lutem, ma afrohu i qik dhe shife se si tundet këtu çuku. O, zot. Duhej. Patjetër që duhej. Ja Nuk e bësh di, do me shumë thamë tani këshu me krope. Po, tani gati për plazh edhe super truki. Okej, tani Rita ka dhe 5 minuta, kështu që unë do të tregoj edhe domën e fundit, me që kemi edhe pak kohë. Patjetër. Që është doma këtu. Se jam duke mbajtur shënime për seancat e tjera që të vi, të lë oraret e mia. Oh, Këtu jemi në domën e lazerit. Yes, kjo është ftohësi dhe lazeri për epilimin e çimeve. Trajton edhe problemet me mykun e thojve apo edhe kapilarët e vegjël. Kapilarët? Ha? Motor? Këto? Po, këto. Ose kur kanë probleme me mykun e thojve, si dhe, si thash, epilimin e çimeve. Është Aleksandrit, atë edhe agendën që Po, të do shkojmë shumë poshtë edhe t'i lëmë radhë që t'i lidhim sipas rendit, sepse kanë një rend të gjitha. Okej. Nuk mund të bëhen sipas dëshirës tonë, gjithmonë me konsultim të specialistëve dhe duke bërë sipas radhës që mos të ketë kontraindikacione midis shërbimeve. Shumë e rëndësishme edhe kjo. Do me thonë pyetja ime është, sa ka kushtuar kjo motor? Ka shkuar sa një Range Rover? Mund të ketë kushtuar se një Rolls Royce. Really? Po. Oh, hi. Jo, realisht gjitha pajisjet e Medexit janë pajisje të njohura botërisht, jo vetëm këtu, janë të gjitha FDA, janë të sigurta, safe dhe të gjitha vajzat që i përdorin kanë nga një specialiste specifike. Nuk është një estetiste që i bën të gjitha, po çdo aparatur, çdo shërbim ka personin adekuat për trajtimin dhe për ta personalizuar sipas rastit dhe nevojës që ka secili nga pacientët. Perfekt. Të pash më të më vësh nga to maskat budallat shka që më vë në shpjellë bitë të tekur. Vetëm tu do më sjellësh. E ti si jam më ma. Më shbër fytyra nuk e di tani. Vetëm kur të qohen. Vogla Se ime di, ti. o ma isha Allah më ka e që ato rëmbet. Plënësi, kështu që vajet si plënësi. Se mos po gjiron, se për kokë tënde do të bëj. Mos kemi lafët bashkë. Kaj të në gjim. Mam jam shumë e lumtur. Që të kemoj. Se ndihem shumë krenare që jam mami jotë. Bravo, vogla ime, po vjen shumë mirë. Tani, me këtë sheet, quhen këto, mos gaboj? The face sheet, çarçafi i fytyrës. Ke proces tjetër mbrapa? Do vazhdojmë me kremrat, hidratues dhe rigjenerues. Ku kisha qenë, moj të qenë më. Ma je pak të lutem? Maska e Rita Latit. Ua, si ku kam hequr nga një 15 nga surati. Ua, më ka bërë fytyrën si që jam. Ku shpërdi se kam pata suratin, mami. Ua, e disin duket si ku t'jam marrë vrapi, ta që letësuar, duke ma që freska. Ta thithi komplet fytyra. Ua, të kam, apo e thash një, atë si mësë ke gjithë. Jo, absolutisht. Absolutisht. Mos më të përoma, më që duken që grua zonja atje, ku më shikoj byrjaja. Pa tjetër, mama, pa tjetër. Po së nëzora të tëra. Si e ka fytyrën? Për kokë tënde po të, se mami a futër e kotë, po për shpyt të babit. E vogla ime. ime. Në vërtet si ndjehem? Wow, Tani ri. kam patur në svorat. Tani ri. Mendoj se duhet cituar pa tjetër edhe fakti që maska me havjar, trajtimi me havjar ka të bëjë që të gjithë kremrat, procedurat janë me havjar. Tani po të vë një krem hidratues që ka në përmbajtje havjar, Flori. Po. Qa thamë? E ke me Flori. Të maska? Po të vë Flori në Se fytyrë. në vërtet apo talë? Tani s'do mbahet Rita. Me Pse jam vërtet the? e? Po, me vërtet, havjar të vërtet brenda, Merdi kjo dito ma? Erdhi kjo ditë, Toma. Ua, si hollywoodiane? edhe ekstrakte detare, si që janë algat e kushit të detit. Okej. Hollywoodiane duke Fantastike. në mama? Tani? Po, mama.
Po. Ha! Ku kisha qenë mama? Ka vë një surrat tjetër. Duke shumë bukur dhe më e re. Në vërtet? Kështu na lat na i ngrihen ai këto? Tek te më ngritë, do më ngritë të Tani them që të bëjmë edhe një krejje, sepse nuk mund të dalim nga Medeksi pa bërë gjitha ato ritualet, kështu që do shkojmë. Ku ma gjeti klesht e kokës? Që mami kamera klesht e Kemi kokës. edhe make-up artiste nëse do doni edhe diçka. Okej, make-up artistja që është këtu te Medex është make-up artistja ime preferuar, Jenny. Mezi pres ta takoj. Kështu që Shkojmë shkoj të mirë, kështu që shkojmë edhe. Gjeni që kemi takuar të qoshja moj. te qoshja. Ajo shumë e mirë. Ajo Gjeni të qoshja, po e mbaj. Shkojmë edhe pim një kafe. Se erdhët në Medex Aesthetics. Ua. Klinika e dytë, e cila është e fokusuar kryesisht në shërbimet e estetikës, parukërisë, make-up, zona e tojnëve. Sa- Do bëj edhe një tur këtu. Fantastike. Sa bukur mama. Këto skulpturat që kanë lezeti. Po më pëlqejnë shumë. Shumë detajat Ajo artistike po- në Medex. po pëlqej ka Kjo është shumë. moza. Moza që Moza ka... e Medex. Moj moza, po si s'ta takova një qik, moj moza, po do të gjëj se s'bën. Unë të takova moza dhe pëlqeve shumë. Të dua, pa të parë, që sa, a që bukur është me vërteti? Edhe më e bukur akoma. Me vërtet ma? Po, shkoj me modelin këtu kështu si Ti ja. mos lëviz vendit. Fiks me ngjyrat e Medex. Shkoj, ë? Po lëvizës të gjej dot ma. Kamuflohet. Edhe mund të mbëshiem gjëkundi, po sigur që na le do më gjesh. Ajde na tregon një vërdall, po. Sa që kam me vërtet shumë bukur. Po shoqërohet e zona e parë, që është zona e pedikyrit. Oh la la. Këtu janë dy poste për pedikyrin që mund të bëhen paralelisht. I love it. Kjo është qeka se shiko këtë dynjan aty. Lënaj takimun për shumë lënaj njeri, tak daleruaj aty tek. Qa? Kjo është zona e pritjes, edhe pjesa këtu e tavolinave. Kjo tavolina Pastaj pëlqen. produktet, ne jemi edhe distributor të Medexit, siç edhe mund ta dini, Medex është një brand gjerman prej 70 vitesh, është shumë i njohur në Europë dhe kemi fatin ta kemi edhe në Shqipëri, ku e distribuojmë në hotele dhe në klinika të ndryshme Shumë qe. për trajtimet e fytyrës. Këtu kemi zonën e manikyrit, thojnëve. po ashtu dy poste të tjera. Fiksimi rritës. Tamam fiksimi rritës, se mami ka shumë qef thonjt, besoj se e shikoni qartë, Po, edhe ti ngarkoj duart, statuja, Dhe kemi edhe zonën e parukerisë, që Ua, po ashtu ka dy parukeria, mama. poste, dhe të make-upit për të bërë atë 360 gradë në Medex, në fund japim atë llastaqin me flok dhe make-up dhe jemi gati për eventet. Prekjen e fundit. Po Ma. që shqyja që shete? Last touch. Thash se, ta lacin, i futi me atë lacin, në fund thash edhe jo kjo po. Ja. Nga trova. Jo. Ajo ta lasaqin, në më? Pim një kafe Si zemër. një kafe tani Një që kafe. thojmë pak edhe vazhdojmë me shërbimet e tjera. Po, pa Se tjetër. nga trova, mos mërziti. Kokër gjanit më vajti. Ishte nevojshme, a? Shumë, mama. Edhe unë e kisha të nevojshme se e kemi kafen, e kemi Ilaç, ilaçin e gjakut, e zemrës, e shpirtit, e trurit. e trurit. Ashtu. Mirë, ato unazat të rëndojnë ai që ku e ngrëfil qanin? Jo, të keqen, mamaja vetëm ti më rëndon mua. Se bëj shaka, ju di mamë së vete. bëj shaka? Bëj shaka. O, ju di mamë, dritë e mami, se nga të smon qik mami, se ma një vajzë në sysh mua. Si jeni? Mirë? Shëndetje. Ky është parukeri i ri që është në provë. Në provë? Jo, një minutë, mama, të lutem, jo, nuk dua parukrer në provë. Jo, zdot. Jo, mam kam gjirin pas ta. Përvoje të ta shikoj të pëlqej. Mos më ofendoj këtë lagja, unë kam poshtë lagje. Rije muj këtu, me ku të shkosh me ato flok? Po jemi mami tani jam O ato. diva! O zot, kush është ky yll? Çi ke këto unaza kaq të bukura moj? O. Po të keq. Sa e bukur që qenge moj, o zot. Ua, po këto roza. Po qik me rozë, ma fosu qik bukura. me këtë, hama i more dhe shti, ja, fshat, tarke, Sa të drejqit. bukura që i ke, o Po zot. thot mua. He? Po këshu e kam qik me rak. Ti punon këtu, Po, këtu punoj. se të shof këtë si floriri dhe guasa të shkoka që Po, e kam kombinuar me flokët. Sa vjetë ke ish punon? Profesionist? Jo, tani sa kam filluar këtu. A, Se... sa ke filluar? Po.
Denisa, mos kërkoj njeri se ky djali do më krej. Mua e mëson një qik edhe te mua. Mëson një qik te mua, kajgjë. Mëson një qik te mua. Pa tjetër. Shko qa djali më dojë. Hollywood, më këj që ka për kinema. Ua, për kinema, hapë syti më budalat shko. Hapë syti më të më. Po, mrekullueshëm. Po, sa bukur. Mrekullueshëm. Bravo. Yllo, drit, o zemër. Edhe kështu, fa një qik, kështu, fa një qik, kështu. Mos u mërzit. Teja po këtej. Avash. Si do? Po, s'kaj, si të duash. Okej, në rregull. Bravo. Kape kështu, tani. Tu. Bravo. Ja, edhe këto kështu, Sa kështu. bukur. Fa. Bravo. Ale qik vete vëndejse. Po në mërziten. Po. E me ti me në foton. U qa djali, mo qa Ti djali. si do flokët? Do këtej. Pak shumë. Po këtej. Po, është bukur. Po, unë. Ka shifia. E ti, tani. Bravo, atë marrë që për qape të marrë një qikë sa i mirë. Lu mami që të ka. Faleminderit shumë. Jam rova po me ty. Faleminderit. Ama, Që po thoi ti, tani doje këto nga mbrapa kështu. Po këto tjera, këtej, pak më të tërheshura mbrapa, kurse baluket drejt. Besoj, po, në rregull. qyqa ylla ma ylla, si ato të Hollywoodit. Po sa bukur me ka po. Ja, kështu, mu kështu. Ti që n'ke artist. Ke dalyll. Po, për Ke dalyll. zotë. Ua qa djali, ha? Ja. Do ecësh shumë ti. Që do ecë, unë do Do ecë. ecësh, ti që ke talent. Edhe pse jam i ri, sa gjëra i di. Ua Dale se na mërzitën klientat. Asa me atë roza, ma thua asaja që po pëlqen mami. Që the ti, këto sipër. Do më thënë, mbrapa, do ulen poshtë. Po para drejt, besoj, kështu. Oke, në rregull, ja, ta herdha. O dritë. Bravo. Yll. Ti që ke talent, po të ke qenit asi. Zot. Abracalator. Ua, sa bukur. Voila. Wala, sa extravagante. Bukur, Asë njës më ka për kështu ka që bukur. Ua, Brezilio, avantgard, dukeni juve. Jo, po të shikojnë që këtari jo, po mosha, po plaka. Kudro, ku plaka e trita, arita vetë. Bëhet për ditë edhe më extravagante, më moderne. Rëfshmore djallë, what të falë ta i madhi zotë. Roza, ma. Qa keme mama e me extravagante? Asis më ka kreur ka i bukur. Po do t'jem ndryshe nga të tjerë. Nga kupton ti që mami ishtë ndryshe nga të gjithë. Kënaqu që ka kjo ditë që mua të më duket vetja ndryshe nga dënjaja. Që sa bukur mi ka edur kështu. Asis. Shikoj që të djali. Ala me djalit ke qenë, mami jotë. Me sy boj qertë, nga bësh një bebush me sy boj qertë. Le tiki nga doja në plasi mua, vetëm nga bë një bebi me sy boj qertë, kaj mami shpirt. Në zemra mamës, punëtori shkatët po, me gjutuja pa diskutim, shpirti mamit. Po krëri që ka, Floriri dhe ta ketë për Floriri me vërtet. Po a shikon veten pasqyr më shumë se që shofru veten pasqyr. Ama kështu bo një të rea, jo për juve s'ka, mo për juve të gjithë shikojnë veten, të gjithë shikojnë s'ka meshkujt, po duan meshkujt, po limë të bëdohet që ka ishpik ke djalit, e shikon mami fap e kap me qoshën e syrit e kap që shmashku. Po kështu ke në një biznes? Po si? 6 biznese kam unë. 6 biznese? Po si? Me qfar? Ja, kështu parukeri, salon, ja, si kështu moderne. Moderne, po pa tjetër. Po, nuk të shka ndryshe Po ti, ndryshe. vetë fjallë. Po këtu vjen kështu thjesht për Ja, këtu vi për... Këtu vi gratë e biznesmeneve. Po. Do më thënë, vinë njerëz Të zonja. pasura kështu gjëra. Pasur, njerëz të rregull, njerëz të rregull. Aristokrate, po. Për shumë për kontakte, Ke kupton? shumë të drejtë, Po, po. ke shumë të drejtë. Ua qa djali që të Yes. ke more djali. Ja, la, qmi ke bërë ta lesh. Bukur, e? Më ke bërë një yll, një Yes. yll. Po ti ylli e Vazhdo Po. s'ka gjë se. Mama, ka 6 biznese. Të fuqa në vetë, të fuqa. 6. Me lesh mere ti biri botës, me lesh bëndë lekët ke që mamaja jote. Mos ju ndaj leshit, ke që mamaja. Ka thonë pun leshi. Të këshagojen. Bravo, të lumë të dora.
sa bukur, sa rosh, more djalë, rosh. Zoti madh. Kur s'kam qenë kështu, asnjë s'më. Ua, sa më shkon kampanjë ju. lutem. Kampanjë ju, në fakt është 100 vjeç ajo. Ajo bën kështu vjeç më. Ua, çaj. Jo, të gënjeva, ajo është mosha ime dhe I bën kështu, prandaj të lash. Alo, Globus Travel? Ju lutem, a mund të më prisni një bilet në një vend sa më të largët? Sa më larg mamas time? Perfekte. Ua, Dimal po ha? Dimal. O, e preferuara ime. Bravo, ullu. Unë vetëm Dimal ha. Pa kokën drejt, qëtësoj fytyrën. Mu shumë mirë. Sa I natë më vjen? Qetë. 100% mish. Marshat keq që e dike, ha? Ha, kënak. Mishvici. Keqe mami. Burrat që hanë mishvici janë burrat fort. Qa I ke vara të turin ashtu? Ja mërzit shumë. Se? Po se keni ngërë gjithë proshutat dhe s'më latë mua. Që Dimal ka marrë mamaja për të fshati. Në të gjithë se ke mirë. Hajde me mamë. Hajde. Ta-ta-ta-ta! Më në fund. Me qa është me stika preferuari. Po e di, mami. E se keni ngrënë një të dy. Kemi ngrënë, mami, ja. Ja, tregon puna. Do më fali mua se unë do ikin në protest, nuk kam shumë. Vërtet, në protest. Edhe Roza ime shko në protest. Për dit ka shku në protest. Protest, ama. Shko, unë e kam për detyrë të shkoj në protest, sepse unë kam mbaruar për shkenca politike dhe ndjej që duhet t'jem aty në të revolucion. Ua, shkenca politike, mama. Ua, sa më përqen, more djallë, sa më përqen. E gjaj. Hape qikojnë tani. Po futen që në gojë se sa ha mortja ta. Jo, Merakun e ka me ty, ma. Se? Nëse ha, mos folë, s'ka gjë. Shkenca politike I do shumë, Roza. Në po, Sinqerisht. kam baruar për shkenca politike dhe unë. Prandaj, më falë. Kana një qikëri qëri. E di që Roza është single? Më vjen mirë, zonja Rita, por unë jam gay.